të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio. Radhën tani e ka pjesa me personalitetin e ditës, ndërsa në fakt sot me personalitetet, sepse studioja jonë është zbukuruar me nxënësit e gjimnazit të Tetovës, në krye me profesoreshat e tyre. Ku në fakt do të diskutojmë për të gjitha aktivitetet të cilat ato i kanë realizuar, për projektet, për atë se si arrin që të motivohen nga ana e profesoreshave të tyre, për përkrahjen dhe për mbështetjen që ato u japin, dhe do mësojmë bashkë edhe raportet se si ata i kanë të ndërtuar. Ne kemi privilegjin që sot kemi të ftuar në emisionin ton profesoreshën Lindita Emurllaj. Përshëndetje profesoreshë, përshëndetje. Gjithashtu dhe profesoreshën Teuta Lalla. Përshëndetje profesoreshë Teuta. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Gjithashtu dhe nxënësit e gjimnazit të Tetovës. Faleminderit që keni pranuar ftesën të jeni sot pjesë në emisionin tonë. Profesoresh Lindita, ju jeni, e theksova pak më herët, profesoresh në gjimnazin e Tetovës, në lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Kontributin tuaj e jepni për një arsimim sa më modern përmes metodave interaktive. A mund na flisni pak fillimisht për raportet tuaja të ndërtuara me nxënësit, se si arrini që t'i motivoni ata, se si arrini që t'i përkrahni ata? Po. Kote e fundit, sidomos në shekullin e 21, shumë mësues përpiqen që të ndryshojnë praktikat e punës tyre. Një ndër këto praktika, ne përpiqemi dhe në gjimnazin tonë që t'i realizojmë, dhe ajo që unë kam mëse shumë t'i qëllim në metodat e mija të mësim dhe nësë zhvillimit të menduarit kritik. Pikërisht ky lloj zhvillimit menduarit kritik i çon nxënësit që të jenë më aktiv dhe më të përshtatur për jetën e përditshme. Tematikat që ne i trajtojmë në klasë, sidomos nëpërmjet letërsisë, nëpërmjet personazheve që i mësojmë brenda orës mësimit, na çon që të kemi dhe të prodhojmë ide të reja, na çon që nxënësit tan mos të jenë riprodhues të thjesht, po të jenë mendimtar, të jenë analizues, të sintetizojnë punën e tyre dhe të marrin më së vonë punët e tyre të pavarura. Këto janë qëllimet strategjike që ne i përdorim në orët e mësimit, me qëllim që aktivitetet që do t'i zhvillojmë më vonë, që do t'i shërbejnë të gjithë procesit arsimor në përgjithësi, bëjnë që këto nxënës të përparojnë më shumë dhe t'jenë më të zhdërvjellët për jetën e tyre. Po, do të shiroj edhe pak të ndalem të kjo profesoresh, sepse keni organizuar projektet filmike Ftohtë midis jetës dhe vdekjes dhe Kohë që duhet të ishin jetë. Mund të flisni pak për këto projekte filmike? Po, në vitin, unë kam diku 5 vjetë që punoj në gjimnazin e Tetovës dhe në vitin e partë të punës, ndesha në një gjenerat me 4 klasa që i konsideronim nxënës jo të dobët, po shumë të dobët, nxënës që mendonim se nuk mund të bëhen në jetë. Kur jepnim në orët e mësimit në klasë, dëgjimi tyre ishte shumë i dobët, një monotonie pa parë, dhe unë bëshu me frymë dhe dollëm në natyrë, dhe duke pasur parasysh që zgjodhëm aktor në nxënësit më të dobët, 100 nxënës ishte një eksperiment për projektin e pare, kam fjallën, Ftohtë midis jetës dhe vdekjes, interpretuam letërsinë botërore të vitit parë. Interpretuam me shumë sukses veprën e Homerit, mitin e Orfeut dhe Euridikës dhe librin e partë letërsisë botërore Epin e Gilgameshit. Përsa i përket projektit të dytë, diku para 3 vitesh që kemi organizuar, sigurisht me një ndimes dhe bashkëpunim të komunës së Tetovës, në cilën kam kënaqësin që të falenderoj posaçërisht kryetaren, zonjën Teuta Arifi, ajo ka dhe një mbështetje të plot këtyre loj strategjive të zhvillimit dhe të përparimit të procesit arsimor dhe të në mënyrë që nxënësit të jenë sa më aktiv, ajo e miratoi komplet pa diskutim mendimin tim dhe ne kishim duart e lira për të punuar. Ishte një ndihmës e jashtëzakonshme sepse pa mbështetjen e nuk mund të bëjmë punë të tilla. Po. Profesoresh Teuta, do të shiroja tani të rikthehesha tek ju. Mund ta flisni pak dhe ju për raportet që i keni me nxënësit tuaj? Si arrini ju që t'i motivoni, që t'i mbështesni? Unë që herën e parë që kam shkelur në atë shkollë si mësimdhënëse, aty në hollin e shkollës e kam pa një thënie që më motivon vazhdimisht, që më nxit se si të punoj me nxënësit. Aty shkruan, punoni me të rinjt, mos punoni për to. Kjo është një thënie që tek unë ka lënë mbresa dhe vazhdimisht e kemi në hyrje, vazhdimisht motivohem dhe mundohem brenda orëve të mësimit që unë të nxis nxënësit, të gjej një
një formë motivimi, të gjej një formë stimulimi, se cili që është prezent aty në atë klasë, a i mundet. Po më falë angazhimit ton, ata detyra jonë si mësimdhënës është që ne ata t'i nxjerrim në sipërfaqe. Ky është qëllimi jonë kryesor, pastaj ndoshta edhe lënda gjuhë letërsi e bën atë që ne të jemi pak më kreativ, të jemi pak më atraktiv. Kemi personazhe të ndryshme, kemi tema të ndryshme, kemi tema të ndryshme të komunikimit, sa që ne arrim të i njohim nxënësit më mirë se kolegët e tjerë, arrim të njohim botën shpirtërore të tyre, arrim të njohim psikologjinë e tyre, arrim të njohim dhe të ndikojmë në ndërtimin e personalitetit të tyre të arshëm, duke dhënë shembuj përmes personazheve, ndërlidhemi me të kaluarën, por synimi jonë është që ata të aftësohen për të ardhmen. Pra, aty në brenda lëndës tonë ne kemi tema të ndryshme që kemi personazhe që janë pozitiv, që janë negativ, dhe ne mundohemi që edhe përmes personazhit negativ të marrim atë dobësit dhe t'i korrigjojmë në jetë. Se jemi të gjithë njerëz, edhe ata kanë qenë njerëz, se njeriu mëson nga gabimet e tyre. Prandaj qëllimi jonë është që ne t'i nxisim nxënësit që ato të jenë më të lirë, më të vetëdijshëm dhe më të aftë në të ardhmen për jetën e tyre. Më falë Deoja të ndërhyja pak dhe këtu me kolegen time. Sigurisht e uta që ne në punën që bëjmë në orën e letërsisë nuk është shumë e rëndësishme vlerësimi që duhet i bëjmë nxënësve, se sa është e rëndësishme që brenda programit 4 vjeçar këta të formohen dhe të përdorin më së shumti në jetën e përditshme tekstin jo letrar. Të janë në fakt libra të ndërtuar në formën klasike, por ne duhet të përdorim edhe strategjit tona, mënyrën dhe metodat që duhet të ndjekim me qëllim që nxënësi e përmenda dhe pak më parë, nuk do të jetë thjesht një riprodhues i thjesht. Ai do të marrë një angazhim, do të joshet dhe do të formohet. Por ky lloj formimi i komunikimit ka të bëjë jo vetëm me lëndën tonë, por i ndihmon në të gjitha lëndët e tjera, qoftë në lëndët shkencore, qoftë edhe në lëndët shoqërore. Ky komunikim, nëse nuk ndërtohet në lëndën e gjuhës shqipe, nxënësi e ka shumë të vështirë që të komunikojë për shembull tekstin shkencor, se si duhet ta transmetojë lëndën e tij. Prandaj mendoj që liria e të punuarit brenda orës mësime, brenda jo rregullave, sidomos të dokumentacioneve, unë në fakt e kam shqetësim punën me dokumentacionet, sepse nuk e transmeton atë punën dhe rëndësinë e duhur që ne duhet të bëjmë, se sa prakticiteti që neve duhet t'i kthejmë këta nxënës të jenë të aftë për jetë. Do të shkruaj pak të ndalem tek projekti i fundit me juve, profesoresh, Marshi i Liris titullohet, që është realizuar tash në nëntor. Na flisni pak për këtë projekt, për qëllimin, për idenë e këtij projekti, në fakt dhe pritshmëritë si ishin dhe si doli në fund rezultati. Po, një ndër qëllimet kryesore ishte së bashku me ekipin tim, si fillim dua të përkujtoj që ne kemi punuar në një ekip jo dy profesorë që na shihni këtu në studio. Një pjesë e profesorëve nuk ndodhen këtu në Tetov. Spari duat përshëndes, do me thënë, ekipin që nuk është këtu, profesoresh Vjollca Abdijun, e cila me koreografin e saj e bëri punën e vetë në cilën shikuesit e panë, Zarife Etemi Jashari, profesorin e sportit Habil Reka, dhe duat citoj përse këto të gjithë ishin profesor të sportit. Qëllimi i Marshit Liris ishte që ne të përfshim korelacionet lëndore. Lidhshmëria e lëndës së gjuhës shqipe duhet të funksionojë në shumë lëndë. Në këtë rast dominoi lënda e sportit si lëndë, e cila u lidh me letërsinë, u lidh me kontekstin historik. Marshi i Liris ishte një manifestim i cili organizua me rastin e vitit të Skënderbeut. Një viti Skënderbeut është desh që ne të mendojmë një dimension paksa më të madh, dhe ky dimension e kishte rëndësinë e një numri sa më të madh të përfshirës të nxënësve. Diku mbi 200 e ca nxënës që i përmblodhëm në shkollat e mesme, krijuam një skenar në cilën këtë lloj evenimenti duhet ta shfaqnim jo brenda mureve të Pallatit të Kulturës, por në shesh të qytetit. Ja, dhe kush ajo e pati efektin e vet. Ju jeni duke i transmituar në përmjet ekranit, shifet se si fillim Marshi filloi
që në oborin e shkollës e gjimnazit, ajo e papritura që ishte, me punën që kanë bërë nxënësit në cilën do të flasin vetë, me publicitetin që ato bënë në përmjet faqeve të Facebookut, dhe ne u befasuam me numrin e madh të televizioneve që këshin mbritur në oborin e shkollës. Por ishte një kënaqësi e papar dhe një krenari, një dinjitet, një emocion, me gjithë se ishte shumë ftohtë, të gjithë kishim emocionin e këti programi, dhe një qytet i tërë, kur doli edhe nga qoftë nga lokalet duke na fotografuar, mendoj që ne atë ditë ndjim veten shumë krenar dhe transmetuam ashtu si duhet këtë lloj manifestimi shumë të rëndësishëm për një figurë shumë të rëndësishme të herojt kombëtar, siç është Skënderbeu. Po. Gjithashtu, profesoresha Uta, dhe ju keni qenë bashkëpunëtore në këtë projekt të tulluar Marsh i Lirisë. Përmendi profesoresha qëllimin, me cilin dhe dëshiroja të ndërlidhem edhe me juve, por atë kombinimin me lëndën e sportit, do me thënë si arritë që të bëni një kombinim të tillë dhe pse pikrisht ajo lëndë tuaj është që të dominonte? Ishten e domosdoshme bashkëpunimi me profesorët e edukatës fizike, për arsye se qëllimi ishte që atë kohën e Skënderbeut ne ta kthejmë në një formë pak më moderne. Pra gjithat luft, gjithat përpjekje, gjithat sakrificë, ne sot pse mos mund të shpalim në mënyrë solemne. Dhe gatishmëria e kolegve ishte deri në maksimum, sa që nuk kursyen as kohën e tyre të lirë, as gjën nga vetja e tyre, vetëm e vetëm të realizohet një diçka që mendoj se ka dalë një diçka shumë e bukur, dhe emocionet që bartëm vetë fillimisht, bashkë me nxënësit, se ne më u ndërtuam aty si një familje nga puna në afat për 2 muaj orë kemi punuar, u lidhëm atë shumë me nxënësit, bartëm bashkarisht emocione, por më bukra ishte kur këto emocione gërshetoshin me ndjenjen, me gëzimin, me entuziasmin që shpalosëm në përmes qytetit, i kapluam rrugët ku që zi dhe për një ditë madhështore, si që është festa e 28 nëntorit, që ne fatkeqësisht nuk kemi të drejtë ende zyrtarisht ta festojmë, po në mënyrë shqiptarë që të them, e kemi festuar dhe kemi bërë pak pompozitet në për Tetovë, se Tetova e meriton. Edhe besoj se ka qenë një nga qendrat e vetme, me kaq diapazan të gjërë që është bërë një fest kaq e bukur, dhe në bashkëpunim edhe me tani që e shoh edhe grupin të UTA, është grupi frimori i Prishtinës që vlen të falimndrohen në mënyrë të veçantë, se edhe ata në një ditë aq të ftohtë, tani edhe nxënësit ndoshta do të shprehin mendimet e tyre, ne ndiheshim krenar dhe vlonim nga brenda. Kjo ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme. Në këtë rast, ne na ndihmoi shumë përsëri komuna duke sjellë bandën frymore të Prishtinës dhe grupi këngëve të vjetra qytetare të UTA që përpiloi këngët që do të këndonte atë ditë që i përputheshin plotësisht skenarit tonë. Një grup grash të vyeshme të qytetit tonë, të qytetëruara në shpirt, ishin të etura për këtë lloj programi, kishte momente që shikoja nëna të tilla që kishin dhe të sëmura, por nuk elshuan perin për atë ditë për të ardhur dhe të këndojnë në këtë fest kaq të madhe. Mirë, po kjo pjesëmarrje kaq e gjerë e nxënësve shërbeu shumë dhe në socializimin e nxënësve. Nxënësit u njohën me njëri tjetrin në gjitha shkollat, sepse duhet citojmë që morën pjesë pothuajse të gjitha shkollat e mesme dhe e vetmja shkollë 8-vjeçare, për arsye teknike do me thënë, nuk mund t'i përfshinim do të gjitha, ishte shkolla fillore e Istikballit që mori pjesë. Dhe kjo i shërbeu jashtëzakonisht nxënësve për t'u formuar për mëtej. Dhe unë tani pikrisht nxënësit do të dëshiroja pak të inkuadroj, fillimisht le të bëjmë prezantimin e tyre dhe çdo njëri prej tyre le të na flasë pak për rolin që ka pasur këtë ditë, se sa ka qenë i rëndësishëm ai rol dhe se sa tek ato ka ndikuar ky rol. Sparin jam Denis Zaimi, më thonë shkolla gjimnas. Për ne ka qenë një nder me gjithat marim pjesë në projekt tilë, dhe më thonë një qytet si Tetova e ka dhe obligative të festoj këto ditë për 28 nëntorin tila që janë për shqiptarin. Në thonë, kishim disa kushtet vështira, shkaku se duhet të siguronim veshja ajo kjo, mirë po ne me ambicje, me motiv, ja arritëm, mendoj se ja dollëm ashtu si që ishë ma mirë,
Do të thënë, nuk e them unë këtë, por publiku si e ka vlerësuar. Do të thënë ishte një nder me të gjitha, por ne të merrnim pjesë në këto projekte të tilla dhe do vazhdojmë normal. Ju çfarë roli keni pasur në këtë? Unë personalisht kam pasur një rol, do të thënë ushtari Skënderbeu dhe paraqitet një skenë e atij, do të thënë atij personazhi. Sa vë emocionove me këtë rol? Do të thënë, për me të vërtetë ishte emocionuese. Luaja një ndër rolet e, do të thënë, ishte krau i gjatë i Skënderbeut si ushtar dhe ishte nder me të vërtetë. Të ato veshje gjithë, do të thënë, emocionalisht ishte diçka shumë e bukur dhe një kujtim të çdo haroj asnjëherë. Përveç kësaj, Denisi bëri një hapje gjigante së bashku me DN, që shfryzë rastin të tregoj që ne deshëm të japim në fillim para pushtimit turk një pamjen e një Shqipërie të lumtur, në cilën Denisi ende nuk është duke e treguar pjesën kryesore të rolit të tij për këtë ndërhyra. Domethënë, roli i dytë dashuruarve, ku prapa ty dashuria mbi adheun është mbi gjitha, domethënë edhe shkaku se mund të jenë dy dashuruar, por kur vjen fjala e mbrojtja adheut, ai ishte kohë që ishte një kohë e vështirë për Shqipërinë, po edhe e lavdishme, shkaku se është flitet për epokën e Skënderbeut dhe kjo është pra besnikria ndaj adheut, që me çdo kusht duhet mbrohet adheut në ato kushte, me luftë jeta i kushtohet adheut. Dhe dashuria mbi adheun është mbi gjitha dashuritë e tjera. Pikrisht, le të enkuadrojmë edhe vajzën, besoj do të mund ta kaloj mikrofonin, po një prezantim dhe rolin tuaj në këtë projekt, në këtë manifestim. Unë quajmë Dea Sabriu, në gjimnazin e Tetovës viti 2. Roli im ishte si motra e Skënderbeut, ku mori pjesë dhe pra dhe Denisi, dhe i kishim një rol ku ishim të dashuruar aty, po pra dashuria mbi atë dhe unë ishte gjithçka dhe ishte një emocion i papërshkruar. Po. Kalojmë tek nxënësi tjetër? Po. Unë jam Sokol Murati, gjithashtu nxënës i gjimnazit. Rolin im ishte roli kryeplakut të asaj kohe, gjithashtu ishte edhe prijes i Skënderbeut, kishte edhe si rol që të ndaloj përçarjen në mes princave dhe t'i bindë ato që bashkë janë më të fortë, bashkë janë kundër sundimit të turqëve. Po, sa emocion gjallë i të këti Sokol këj rol? Do të dëshiroje që me të vërtet të jetoje në kohën e Skënderbeut dhe të ishe në rolin e këti plaku? Kuptohet që roli ishte shumë emocionues dhe mësë shumë të janë ato ndjenjat patriotike të themi të neve si shqiptar. Ajo kuptohet ka qenë tjetër kohë prej ditëve sotit. Në fakt, duhet të ndërhyj, ne duhet jemi realiste dhe për kohën e sotme, në pjesa e romantizmit në cilën e studiojmë në letërsinë e vitit dytë, është një proces i ndjenjës së dashurisë, dy lloj dashurisë, dashuri për individin dhe dashuria për atë dheun. Dhe kur ne diskutonim rolet me nxënësit, me Denisin, me Dean dhe me Sokolin, se si duhet të ndjejnë rolin e tyre, që gjë që në këtë rast, në midis dy dashurive të Denisit dhe Deës të aktrimit të tyre, duhet funksiononte më së shumti dashuria për atë dheun, ishte një proces i vështirë. Sepse në gjeneratat e ditëve të sotme nuk arrin dot ta pranojnë se mund të lihet e dashura për atë dheun. Kjo shërbente si një proces i ndërgjegjësimit të rinison në ditët e sotme, në të cilën duhet ta njohin më thellësisht, më detajisht historinë e Skënderbeut. Por kur fusin emocionin, detajet e emocionit brenda, aty merr kuptim më së shumë të rolet që këta krijuan atë ditë. Dhe për këtë gjë profesoresha ndihmoi shumë, sepse ajo e kishte rolin e punës saj, e vetëm profesoreshe e letërsisë që mori pjesë për të ndihmuar në pjesën e letërsisë që i kemi këtu nxënësit. Kemi bërë shumë humor. Kemi shumë pra paskena. Apo jo? Besoj ato japin më shumë shije manifestimit. Ja, zakonisht, kjo është më e bukra. Po, e fakon, do të dëshiroj që të është diska tjetër, ose? Ti pa droj shokët tuaj, po? E, unë pra, unë jam antarë ndërim islami, në zënë e si vitit të tretë në gjimnazin e Tetovës. Unë, roli im ka qenë që në përmjet kinematografis dhe fotografis, duke marë parasysh se kam edhe pasion edhe tradit familjare nga prindet e mi të trashëguar, unë kam bërë një video të shkurt, e cila ka qenë si publicitet dhe është publikuar në përjetet sociale.
për projektin të cilën e realizohem me profesoreshën. Edhe pjesën e fotografive. Edhe pjesën e fotografive. Dhe në kjo lindi si rezultat gjatë orëve të mësimit, ne e shikonim se nderimi e kishte shumë qef të pjesë të punës, gjatë projekteve të vogla që ne organizonim brënda orës. Aty ndjehet mëse shumëti ku mund të jetë talenti i çdo nxënësit. Dhe letërsia të ndimon që në përmjet asaj pjese që e josh çdo nxënës, ti të nxjerrësh atë më të mirën që të realizosh qëllimin tënd të punës. Kjo ishte pjesa më rëndësishme që unë edhe këtu shfryzoj rastin nderim të falenderoj se më ke befasuar shumë me punën tënde. Më thënë, ne si ekip, deshëm që të thirim ose të kërkonim ndihmën e televizioneve për të na montuar gjëra të tilla, po kur vetë nxënësit e bëjnë këtë punë, ajo është që duhet më së shumti. Sigurisht, besoj nderimi do të jetë shumë krenar pas këtyre fjalëve, sepse nuk do të kishte motiv dhe vullnet për të vazhduar më tutje punën tënde, po, sa të dëgjosh. Është një motivim për ne, edhe secili mund të bëjë diçka, askush nuk mund të bëjë gjithçka. Sigurisht, sigurisht. Po, ta enkuadrojmë dhe vajzën. Unë jam Ajla Farizi, jam nxënës e poshtë në gjimnaz, jam viti i parë. Unë dhe ekipi im kemi në këtë festë madhështore, jemi inkuadruar me një koreografi të asaj kohe, të cilës mendoj si është kushtuar një rëndësi shumë e madhe, sepse është dashur me të vërtetë që lëvizjet dhe gjëra gjithçka që të mësojmë dhe na është dashur një periudhë paksa më e gjatë për mësimin e atyre. Por vlen të falenderoj edhe profesoreshat, të cilat nuk janë mërzitur që asnjëherë të na gjithmonë kanë qenë aty për ne që të na mësojnë dhe shpresoj që do të sjellim edhe projekte më madhështore. Po, do flasim pastaj edhe për raportet të ndërtuara me profesoreshat tuaja. Profesoresh, unë vërejta që ju keni zbuluar talentet tek nxënësit e tyre, por më intereson një fakt tjetër. Sa mendoni që të rit tan ose nxënësit tan lexojnë sot? Dhe sa kjo është një temë në vetë ndoshta për të diskutuar, por ajo që ju keni arritur ju që ta vëreni dhe si arrini ju që ti motivoni që ato të mos ndahen nga libri, sepse teknologjia dim që ka bërë të veten kohën e fundit. Mendoj që ne si profesor nuk duhet t'ja bëjmë vetes pyetjen, ju si gazetar keni të drejtë që ta bëni atë pyetje, por ne nuk duhet t'ja bëjmë vetes pyetjen se sa lexojnë të rinjtë. Unë zakonisht t'ja bëj pyetjen vetes se sa duhet të motivoj që të nëpërmjet punës time që këta të joshen për të lexuar. Më thënë, është larguar në punën time praktike ajo kohë që unë e jap titullin e lektyrës për ta lexuar. Është afruar ajo pjesë brenda orëve të mësimit që ne të lexojmë fragmente letrare për të hapur debate, për të hapur diskutime, me qëllim që nxënësit fillojnë të atë kreativitetin e të menduarit, të vlerësuarit të debatit, të kuptojnë se ç'është një debat, me qëllim që të përsoset dhe të kur të dalin nga orët e mësimit, ai të joshet në një pjesë që duhet vazhdoj vetë më tej. Dhe në këtë pjesë unë mendoj se kam arritur një sukses së bashku me nxënësit. Kam arritur atë suksesin që e vedisimit të një pjesë të mirë të nxënësve se si duhet vazhdojnë më të leximit. Leximi spontan dhe leximi me dëshirë është më i rëndësishëm se sa një leximi detyruar që bëhet nga ana jonë. Për këtë gjë ne ishim dhe në një seminar së bashku me profesoresh të utën dhe gjithë gjimnazi në ambientet e shtullit për mësimdhënien e shekullit 21 dhe të gjithë ato që na ligjëronin këmbgulnin që të aplikonim në për shkolla metodat interaktive dhe praktike. Megjithëse është pak e vështirë se ne ndeshemi dhe me disa rregulla klasike që duhet të ndërtojmë brenda rregullave të shkollës, por gjithsesi brenda orës së mësimit është liria jonë që ne duhet veprojmë. E rëndësishme është që këta vetëm ta mësojnë dhe të lexojnë. Po. Profesore Shteuta, cili është vlerësimi juaj në këtë drejtim? Sa rinj që ti motivoni dhe përmes cilave metoda ti motivoni të rinjët tan, nxënësit tan apo ardhmërinë tonë që të lexojnë më tepër atë leximin tradicional e kam fjalën. Shpesh në bisedat e lira, po edhe më kompetente, është krijuar përshtypja se nxënësit tan nuk lexojnë. Unë përkundrazi do të them se nxënësit lexojnë, por lexojnë ata që ju intereson atyre. Gjeneratat e reja unë mendoj se janë më praktik. Nuk merren shumë me të kaluarën, kërkojnë zbatimin e gjërave në jetën e përditshme, apo vizioni këtyre është ardhmëria. Qëllimi këtyre është që të kapin njohuri, këto lexojnë tan kohën. Tan kohën lexojnë. Po
po a lexojnë ato që i duhet të vërtet. Për momentin lexon diçka ndoshta që do t'i hyjnë punë në të ardhmen. Mund të themi se leximi klasik është heq dorë pak nga leximi klasik. Mirë, po këto janë online, të themi, vazhdimisht janë duke lexuar, janë shumë të pajisur me informacione, vetëm aftësia jonë mbetet që ne t'i zbulojmë. Dhe forma e leximit klasik, do të japim një vepër dhe do të kërkojmë me çdo kusht. Tani nuk është e thënë ne të krijojmë shablone të njerëzve me ideologjitë e veprave të dikushme. Tani mendoj se forma e leximit është më ndryshe, shijet e njerëzve dallojnë dhe ne duhet të zgjerojmë konceptet e tyre. Dhe këto dal nga dal do ta kuptojnë se çka është në shijen e tyre, çka është në favor për të ardhmen e tyre dhe do të orientohen. Unë kam shpresë tek ta se me të vërtet kemi nxënës shumë të mirë, nuk mund të gjykohen nga pamja jashtme, nuk mund të gjykohen në turm ashtu si janë, por kur seleksionohen se cili në klasat e veta, në pozicionet e veta, unë për vete ndjej knatësin kur jam në mesin e tyre. E tyre, sigurisht. Po. Të shohim, po, të shohim. Sa për çështjen e leximit, këto shpesh në orientojnë edhe neve duke na përmendur tituj të ndryshëm. Atë isha duke menduar. Na përmendin tituj të ndryshëm dhe ne marrim informacione, këmbejmë informacione, pastaj orët e debatit i kemi të zhvillojmë kush çka ka lexuar, le të shpalosin njohuritë e tyre, leximet e tyre, temat e tyre. Pra këto janë momente që neve na ndihmojnë shumë, edhe ne për të mësuar nga këto, po edhe këto kuptohet që mësojnë nga ne. Sigurisht, ky bashkëpunim gjatë temave debatuese, se një pjesë e nxënësve që i kemi këtu në studio janë dhe nxënësit që unë jap mësim. Ne shpesh apo jo sa kohë jemi bërë mësues të njëri tjetrit. Domethënë humbet roli i mësimdhënësit. Unë shpesh bëhem ndonjëherë dhe mësimdhënëse, sepse unë marr shumë informacione të reja, sepse këto informatika, koha ka bërë, teknologjia ka bërë të veta dhe na sillin informacione aq të gjalla, aq të pasura sa ne manitemi, por s'duhet kemi turp nga kjo lloj manitje, sepse në çdo kohë dihet që njeriu mëson. Dhe unë për këtë gjë ju falenderoj personalisht për disa gjëra të reja që ju më keni treguar dhe unë kam mbetur e manitur. Po. Do të flasim pak edhe me nxënësit sërish, do të thënë për këtë raportin tuaj të ndërtuar, ashtu siç than profesoresha, shohim këto sa janë të kënaqur nga ky raport. Po Denis, sa je i kënaqur me raportet profesor nxënës? A janë raporte diktatoriale ose raporte shoqërore më tepër? Do të thënë, unë jari falenderoj profesoresh Lenditës që dhe profesoresh Tutës që na e mundsuan këtë, do të thënë, jo secili profesor tenton të krijoj raporte me nxënësin, ndërsa nga ana tjetër kemi profesor që krijon raporte të mira dhe mundohet që të arrijë të bëjmë diçka, domethënë na motivojnë neve. Është domethënë jo me çdo profesor kemi raporte të njëjta, mirë po ajo që ne duhet bëjmë është me ato profesor që kemi raporte të shfrytëzojmë, të arrijm diçka, domethënë bashkërisht krijojmë lidhje që ne mund të ecim para, domethënë duhet të kemi motiv edhe për tjerët. Për projekte, çdo kush duhet mundohet, asë nuk duhet në ngurojmë. Kjo është, pa. Qëfar me ndonë të vazhdojsh për të ardhmen? Do të bëhesh aktor? Nuk e di ndoshta, nuk kam mendim konkret, por ndoshta se po, është diçka që e përqej. Jo, figurisht ju e keni një mendim konkret. Figurisht ju. Shembullin e keni pasur, kështu që. Po. Është diçka e bukur shumë që më pëlqen, por të shohim të ardhmen. Sigurisht, jeni viti i tretë dhe keni kohë edhe për të menduar. Po, kalojmë tek Dea. Çfarë raporte keni të ndërtuara me profesorët tuaj dhe njëkohësisht e njëjta pyetje, ku mendon të vazhdosh për të ardhmen? Raporti arsimtar nxënës pranë shkollën tonë është i afërt, por jo dhe aq. Janë të rrallë profesorët që japin motivim dhe që mund të jenë për shembull si një shoqe ta konsiderojësh, të ndihmojë me probleme dhe gjithçka. Unë për këtë e falenderoj shumë profesoreshën Teuta, që gjithmonë më ka ndihmuar për gjithçka, për më parasysh çfarë problemi ishte. Në të ardhme nuk kam vendosur ende. Ja lëm kohës. Çfarë do që të vazhdosh, besoj që do të jesh e suksesshme. Kalojmë tek Sokoli. Sokoli, na flit pak për këto raportet. Po, pra, si që thanë edhe shokët, unë mendoj se raportet profesor nxënës nuk mund t'i generalizojmë, pasi shkollën tonë ka profesor që me nxënësit është shumë më i afërt, edhe ka qasje tjetër, ka edhe profesor që të nxënësit t'ja imponoj, ose e sulmon me lëndën e vetë, themi,
duke ditur se çfarë kohë është nxënësit ajo lëndë më nuk i pëlqen, pasi duan mësim më interaktiv, duan të kuptojnë në praktik. Po, pikrisht. Çfarë mendon të vazhdosh për të ardhmen? Të vazhdosh për aktrim, për pedagogji, për... jo, nuk vazhdoj në aktrim, se nuk kam interes të themi drejt. Më shumë mendoj se më të rreq informatika, edhe aty mund... Sokoli është natyrë shkencore, por gjithsesi ne morëm një hapë të guximshëm, e mban mend të nderim, kur Sokoli refuzon të rolin e ti, nuk jam unë natyre e tilë, biles kjo kishte rolin e kryeplakut, në cilët prisat ishin të përçarë, koha, momenti që do të vinte Skënderbeu në pjesën e ngjarjes sonë, gjë që ne improvizuam që erdhi direkt me kuaj, kemi haruar ta tregojmë, nuk dim çfarë tregojmë përpara. Dhe Sokoli mori në atë moment një rol në fakt të dhunshëm. Domethënë i detyruar dhe u shndrua në një karakter gjë që profesoreshte Uta tha pati mundimin më të madh në këtë pjesë, por ishte një qëllim që sa do që nxënësi e pëlqen shkencën, në jetë duhet ta bëjë një provë, edhe në fushat shoqërore. Dhe këtu është ajo e bukura që neve duam të tentojmë të që këto nxënës, jo vetëm fushën që pëlqejnë, por dhe gjatë kohës, që duke punuar në përmjet tyre të aktiviteteve, ato e zbulojnë më së miri vetë vetën, duke i bërë dhe provat të tila. Profesorë, është mos haroj për para si t'inkuadrojnë të zësit tjerë, ka qenë edhe një roli i Skënderbeu, që është kryesor dhe që sot nuk e kemi në studio. Ne, për këtë jemi pak sa të mërzitur, sepse nxënësi ynë Edmond Sadiku ka një problem shëndetësor, jo a i, por prindi, dhe sot ndodhet në spital gjë që urojmë që babajti i të bëhet mirë me shëndet. A i luajti rolin e Skënderbeut, atë ditë, mbajti fjalimin. Është një ndër nxënësit që është zbuluar që në vit parë, ndonë se ndjeshte, në fillim a i mendonte se nuk ishte vlerë. Por gjatë kohës së debateve të orëve aktive që ne bënim në orët e mësimit, ne e vumë re oratorin e ti. Gjë që Edmondi duhet përshëndetur në veçanti se na mungon shumë në studio, kishim vendosur edhe së bashku që ai do ta bënte dhe fjalimin e famshëm të Skënderbeut këtu në studio, por e kishim të pamundur, sado që u lutëm ishte pamundur që ai të vinte, shfryzorasin ta përshëndes. E ndjej veten shumë keq për mos prezencën e Edmondit. Të shkuara për jo vetëm unë, po të gjithëve na vjen shumë keq. Shkuara për nxënësin, unë uroj që në të ardhmen dhe shpresoj që prindi i tij të jetë më mirë me shëndet. Ta kemi vetë ndoshta në studio Edmondin që ta interpretoj rolin, por do të ishim shumë mirënjohës, do të ishim shumë mirënjohës për këtë gjë. Po, do të vazhdoja tani me nxënësit e tjerë. Ata raportet të vetë si shihen profesor në zonës nuk janë gjithë të njëta me gjithë profesorët. Unë falemderoj personalisht profesoreshën Lindita e cila na shtyu dhe na motivoi me projekte që ne sot t'jemi këtu ku jemi, leqete dhe suksesi vetë. Kjo falë gjithë ati raportin ndërsjellë që kemi patë me profesoreshën. Jo, nuk i kemi me gjithë profesorët njëtë raportet edhe për atë vetëm me profesoreshën kemi arrit të abëm këtë projekt. Do të bëhesh aktor në të ardhmen? Jo, unë mendoj, si që thashe edhe në fillim, do vazhdoj kinematografi nëse fotografi. Por, mbi gjithë edhe ajo është një loj arti. Unë dua të kujtoj që nuk është vetëm ky loj raporti, që e citoj nderimi, por ne të gjithë si klasë kemi raport me shumë profesor të tjerë. Sidomos me dua t'i përshëndes në përmjet ekranit dhe profesorët e gjuhës në cilën nga kanë bështetur në çdo loj aktiviteti që kemi mbajtur dhe në kuadër të gjimnazit. Më thënë, mos të harojmë kujdestaren tuaj, profesoresh Atijen, që kanë ndihmuar shumë në bashkëpunimin që kemi bërë së bashku, në motivimin dhe në këmbimin lëndor që ne gjatë aktiviteteve të orëve të mësimit i mbajmë së bashku, një tematik kur e zgjedhim apo jo nderim. Më thënë, ka dhe profesor të tjerë që mbështesin, por se cili ka metodën në mënyrën e vetë dhe është drejtë e nxënësit që të joshet atje ku ai don. Sigurisht, po. Ne jetëm vetëm të projektit. Ku ai don, po. Dhe prandaj jemi bashkë me profesorin. Po. Dhe Ajla? Raportet profesor nxënës, siç thanë edhe nxënësit e tjerë, janë në fakt dallohen nga lënda që profesori jep dhe natyra e vetë profesorit. Unë jam viti i parë dhe nuk kam ende afërsi shumë me profesor dhe vlen të faleminderoj profesoreshën Lindita, e cila më ka bërë të fitoj një dashuri dhe besim të veçantë
dhe që shpresoj që do të jemi bashkë edhe vitet e tjera. Po, faleminderit. Profesore Shteuta, cila do të ishte porosia juaj? Unë vetëm desha të shtoj një diçka gjatë provave, gjatë punës rreth 2 muajsh. Ne u bëm atraktiv. U bëm më atraktiv në pjesën e ushtrimeve sesa në pjesën e mësimit, saqë gjatë provave ne gjithmonë kemi punuar me publik. Dhe publik ishin pikrisht nxënësit tonë që nuk ishin pjesëmarrës të projektit, sa me si prisnin të mbaronte ora e mësimit dhe të vinin aty, të na shohin, ndjenin kënaqësi edhe ata, pra gjithë projekti ka shkuar me nxënës tjerë që pastaj më vjen keq se luteshin, a ka role ende, a ka vende ende, po ju kemi premtuar se për herët e ardhshme lindita nuk do të ndalet, atë lindit që e njofune që ka marrë për masat në dhaja, konkretisht shoqata Adrion me në krye profesoresh Linditën, nuk do të ndalet dhe u ka premtuar edhe nxënësve që vazhdimisht po na pyesin cili do të jetë projekti i radhës dhe atë ditën e 28-it kur ka mbaruar gjithçka, nxënësit të zhgënjur shkruanin: shumë keq, nesër nuk ka prova. Kjo ishte një çështje humori, po me të vërtet e pam se e ndjenin keqardhjen e asaj që u mbyll programi. Po ne këtu pikrisht në program do ju themi se programet e shoqatës Adrion nuk do të pungojnë dhe bëhuni gati, mobilizoni edhe të tjerët se programet i radhës do të jetë me një datë shumë të rëndësishme, me data zakonisht të rëndësishme të historisë sonë kombëtare, kështu që tani fillojnë përgatitjet për programin e 7 marsit. Po, pra, të keni parasysh që do e incizojnë, do shta këtë pjesë në zënësit të premtimi dhe do të kenë si... Mendoj se shkojnë direkt në emision dhe nuk dani vetëm shëndosh të jemi dhe projektet nuk do të ndalë. Do të vari kujtojnë kur të vje koha. Nuk është problem, do shta do të jemi misafir të radhës sërish, në aktivitetet të tjera. Do me thënë në pyetje në time për në fund, cila është porosia juaj që keni për këta të ri, për këta në zënës, por edhe sepë jo për kolegët tuaj. Unë më porosi më shumë kam për nxënësit, janë shumë të mirë, mos të ndalen, të kem besim të vetvetja, se janë vlerat e të ardhmes. Kjo ishte porosia dhe mesazhi im për këto nxënës që janë kaq të dashur, se ne i shohim me rolin në syrin e prindit, se atë periudhë që ato janë në klasat, në shkollë, ato janë tanët. Pas orarit të mësimit, ato u takojnë prindve të tyre, dhe unë me përgjësin e plot të një nëne, të një prindi, që asnjëherë nuk mund t'i ndaj, edhe pse ato zakonisht të veshin uniforma në orë të mësimit, ato janë të gjithë një lloj për ne, dhe unë nuk mund t'i ndaj, po ju them se janë shumë të mirë, janë shumë të arsyshëm, janë të vendosur, kanë qëllime në jetë, kjo më pëlqen shumë se kanë qëllime dhe kanë vizion. Unë vetëm ju dëshiroj shëndet dhe suksese në të ardhmen. Dhe profesoresh, për para se të kalojmë tek porosia për në fund, na flisni pak edhe për shoqatën tuaj që përmendi dhe profesoresha pak më herët, Adrion juaj është. Po, është e vërtetë dhe jo rastësisht ne harruam të flasim për shoqatën Adrion, sepse ne këtu ose unë personalisht mund të mendjem veten më së shumti profesor, se sa përfaqësues të një organizate. Shoqata për arsim dhe kulturë Adrion e pati këtë qëllim. Ndeshja që ne kishim dhe vështirësitë e këtyre projekteve që i bëjmë për zhvilluar mësimdhënien interaktive, ishim të detyruar që të ngrinim një organizat me qëllim që të kishim dimesa të tjera. Ky dhe është qëllimi. Mendoj që nga vetë emri për arsim dhe për kulturë, ka të bëj me zhvillimin dhe avancimin e nxënësve dhe të metodologjive të pak më të përparuara që ne duhet i kryojmë. Këtë lloj nxitje, unë e bëra në përmjet ngritjes e kësaj organizate me qëllim që të kemë pak më shumë lirinë të vepruar dhe të hiqem pak sa ende më shumë rregullave të klasicizmit që ne ende vazhdojmë të kemi në përshkolla. Dhe profesoresh, do të ishte në fakt ai mesazhi juaj dhe porosia juaj për nxënësit tuaj? Ne në fakt mesazhet i dham gjatë gjithë kohës programit. Këto janë mesazhe që të gjithë edhe dëgjuesit, më së shumti dëgjuesit nxënës që kanë qenë dhe po na ndjekin, kanë marrë secili nga një mesazh më vete, kanë pëlqyer ose nuk kanë pëlqyer shumë gjëra nga ato që kemi thënë ne, por gjithsesi kreativiteti në të cilën ne kemi krijuar për gjatë punëve që po i bëjmë, është një mesazh i dukshëm nga ajo që ne shohim në praktik mbas aktiviteteve. Ky është mesazhi më i mirë, mendoj unë.
shkollit? Nuk ka, se porosit klasike mendoj që nuk duhet funksionojmë. Unë nuk kam mesazh për nxënësit, se sa kam mesazh për vetveten, për kolegët tanë, për mësimdhënësit, që sa më shumë të krijojmë praktika të ndryshme gjatë orëve të mësimit në mënyrë që nxënësit të vinë me kënaqësi në shkollë dhe çdo gjë mos mbes monotone. Sigurisht. Ja këtu do të ndjekim edhe pamjet e fundit në lidhje me marshin e lirisë. Jemi në një moment këtu ku do filloj se performanca e parë e bashkimit kombëtar koreografi, është një koreografi ku marrin pjesë pikërisht 120 nxënës të ndarë nga të gjitha, të mbledhur nga të gjitha shkollat e mesme. Këtu jemi në para pregatitje, duke qenë emisioni direkt. Ajo gjë që na ka ndihmuar më së shumti ishte që nuk ra shi, ne i luteshim Zotit dhe kishim shumë besim, si nuk do të bjeri shi, ishte shumë ftot, por nxënësit që të gjithë me zi pristin dhe ishin detyr, kjo është në fakt ju keni bërë montazh, është një moment që eruditi është duke recituar, por performancat koreografike në të cilën u formuan dhe numrat në përmjet paradës që krijuan, numri 550 apo jo të uta? 550. U formu në përmjet gjirimit me dronë, ajo u dukë shumë bukur. Ju nuk e keni në këtë moment, mendova se ajo pjesë ishte. Po, me gjitha është kjo ajo përmbajtja e këti manifestimi. Ju keni bërë një përmbledhje të përgjithshëm të përgjithshme të manifestimit. Po. Neve vërtet na gëzon shumë fakti që në shoqërinë tonë, në përshkollat tona kemi arsimdhënës të tillë siç jeni ju profesoresha të nderuara. Megjithëse na gëzon shumë fakti që ndajtët kohë në fakt nga koha juaj e ditës, nga mësimi juaj, por edhe i nxënësve që sot jeni pjesë në premisionet tona, ne ju urojmë shumë shëndet dhe shumë suksese dhe urojmë që në të ardhmen të jeni sërish pjesë në premisionet tona. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju. I falenderoj dhe shumë dhe nxënësit, të cilët ndan sot nga dita e tyre e mësimit për të na nderuar me prezencën e tyre. Ju urojmë shumë suksese në të ardhmen dhe uroj që në këtë studio tona në të ardhmen të jeni ndonjë titull shumë më të lartë shkencor. Faleminderit. Të nderuar shikues, do të bëjmë këtu një shkëputje publicitare, rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit. I than botës roj në botë, sa të roj në natop, sa të roj në navet, sa të roj një legend trivarie, ku që zi, flamur lirie.
Muzakaria bën hesab se çdo bit e lufta, kurse të tjerë më u kanë hyrë të dridhurat në trup nga frika. Se rini me gojnë bërë, më thoni që unë gënjej, më thoni që nuk jeni grit, që nuk ju brejnë skira për njeri tjetë. Flisni, unë për ju pres. Shqipria dërsh lotë gjakë dhe s'ka njeri t'i dali zonë. U gjetë një trim që fili vetëm nisi luftën për lirin. E cili të rrëmë? Cili të rrëmë që shpaj në ndi? Cili? Jep një urdhër të falenkuar. E prinë së fartë të ndërurë. Unë, sot, sigurisht nuk do të turbulon një atërsinat dheut, njësja do të shtaj uryëri një luftet të renë. Dhe, nuk do të shtia juve me ngut, do dhe shtirësi rezicet luftës për interesat të lartë. Se lirim, nuk vaktova unë, po e gjeta tu, me sjus, Ndër zemra, rëmë të lirin atë meut! Se mua, për një gjëmë më gjenë keqë, për fatin e popullit tim që kanë dhe sundim, smadon zemra që ata të mbeten pakry, pakojnës dhe t'i shkojnë armiku si kurban për t'u theru. E unë, ta mëjnë mesin që ata të reguam para pakosh, kundrejt me e, në shkelur ku, A nuk do t'ishte bramë e dreqë, shtetari juaj, do që për gjithmoni mërguar, pranë të dheut, në sklavëri pranë matit, duke të duar për qatë në shturë. A nuk do t'ishte bramë e dreqë, se ne, që unë të luftoja për turqit, nërsa kombit tim, nga haroja. Qëfar me dojë? Një qytet ka që i fortifikuar, ka që i përmjetur për mjetët dhe rësi e saj, ka që amë për të lënë në duar të armikut, si kur mos kishim pik të ashurije për ardhen. Grihoni pra, o e të të papyeshëm, tregohoni me në fundë të dhe, për atë gjithë vrejtëve që dhe vikë të e tukje.
faleminderit nga unë për mirësin e sotve. Pritni të armatosur me përkërarin e krye para flamujve me tjerës në plurë. Se është ma mirë, bëjesh luftim, se të mbetësh ropë për jetë. Në pri anke! Ata një atur për shqipni, për liri!